Dua të bëhem baba, jam tradicional. Hermes Nikaj është rrëfyer së fundmi për jetën e tij personale gjatë një interviste. Ai ka treguar se ndodhet në një marrëdhënie dashurie dhe është shumë i lumtur. Për intervistën ai tha se mund të kishte pasur shumë sukses nëse do të kishte marrë pjesë në emisionin e kërcimit. Unë balerin jam dhe deli kërcimit më vlonë në shpirt dhe duke qenë në shtrat lëvisi balerin, mund të kisha qenë një sukses i vërtet në këto spektakle, ka thënë ai. Jo vetëm kaq, por ai u ndal edhe tek jeta e tij personale për më tepër. Jam i dashuruar, jam rikthyer një dashurie të vjetër me ndjenja të forta dhe sublime. Jam shumë i lumtur krahas partneres sime. Mateja i tha se dëshiron në të ardhmen të bëhet me fëmijë. Normal që po. E dua një gocë, inshallah do zoti, jam tradicional dhe dua familjen, ka vijuar ai. Hermes i thot se ai do t'i thot po pjesëmarrjes në një reality show më të ndjekur në Shqipëri, nëse do t'i vinte një ftesë. Me humbjen e babait, më ka rënë edhe dëshira për të qenë në ekrane. Po të më propozonin në edicionin më të ndjekur në shtëpinë famshme, përgjigja ime pa diskutim që do të jetë po, ka thënë ai.